Trotisht. Sepse unë nuk dua, lutem regjia, më bë pak Polonin, se si u bë në ndeshjen me Polonin, do më thënë, gjithë uji i stadium, shikoj, do më thënë, stadiumet shqiptare, sa shit uji këtu pa lek, pa lek, më duket, kjo shitje ishte, në fush, pa lek, pa lek, do më thënë, si ka mundësi, ku është security këtu, kur këtu janë qindra shishe uji, do më thënë, u bëm gazi Europës, u penalizuam, paguam, shikoj edhe dhe body language i lojtarëve. O, Sulçe, fal. Ja i sekond, lutem se jo, sepse po bëjmë sikur ndodh vetëm në Shqipëri kjo, mos haro ndodh mes Turqisë, ndodh në Sri Lanka, kanë gjithë të çakmak. Mbrosh. Jo, po, jo mos ndodh në Shqipëri. Jo, Sulçe, po nuk mund të kryzojmë. Po janë 2-3 individë aty që i prishin bukurin sport, nuk mund të kryzojmë gjithë tifozët. Do vite ty, do vi. Një tifoz aty bori atë xhez veprimi. Po jo, kjo është shumë, është shumë. Është shumë, është shumë.